Rajonet të tëra të Europës po vuajnë thatësirën që ka goditur rënde dhe produktet bujqësore. Në disa pjesë të Britanisë është shpallur gjendja e thatësirës pas një pranvere thuajse pareshje. Edhe pjesë të tjera të kontinentit po vuajnë të njëjtin problem, aty ku është shënuar një rënje me 40% mesatare së rreshjeve. Në Britani rajonet më të prekura janë zonat bujqësore, duke shtuar kështu mundësinë një rritje të çmimit të ushqimeve për shkak të uljes së prodhimit. Njëri nga fermerët e kësaj zone deklaron se për momentin parashikohet një ulje me 20-25% e prodhimit në krahasim me vitin e kaluar. Shiu ka filluar të bjerë ndërkohë në Francën Veriore, por ekspertët shprehen se rreshjet duhet të vazhdojnë për të paktën 2 javë për të sjellë efektin e pritshëm në të mbjella. Qeveritë e dy vendeve, si në Britani ashtu edhe në Francë, kanë miratuar ndërkohë paketa ndihme për fermerët.